Për sot nuk duhet ignoruar fakti që jemi përpara një situatë shumë të tensionuar politike. Nga njëra anë ne kemi një opozitë jashtëparlamentare e cila dogji mandatet e deputetit dhe nuk pranoi të hynte në zgjedhjet e 30 qershorit, pasojat e së cilës janë regresive dhe shkatruese ndaj popullit shqiptar, e cila gjithashtu po pengon rrugën drejt zhvillimit dhe hapjes së negociatave, duke zhvilluar protesta të cilat kanë qenë të dhunshme dhe që kanë dëmtuar qytetarin e thjeshtë dhe imazhin e Shqipërisë në të gjithë botën. Por nga ana tjetër nuk duhet ignoruar fakti që qeveria Rama ka dështuar këto 6 vite të rimëkëmbë ekonominë, të mbjelli shpresën për të gjithë shqiptarët dhe të forcojë institucionet dhe shtetin e së drejtës, duke lënë Shqipërinë pra shumë brapa krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Korrupsioni i lartë i Shqipërisë është burimi i çdo të keqe në këtë vend, që nga zbrazja e Shqipërisë e deri te mos ndëshkimi atyre që janë mbi ligjin sot dhe nuk mbajnë përgjegjësi. Përkundrazi, mbrohen nga drejtësia e kalbur. Majoranca ka zvarritur zbatimin e reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit deri më sot ka mbetur vetëm në letër. Ky konstatim vërehet qartazi, sepse nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka gjykatë lartë, nuk ka procedime dhe gjykime për zyrtar të lartë shtetëror. Është e qartë tashmë se cili është mendimi i ndërkombëtarve në lidhje me korrupsionin në Shqipëri dhe për situatën politike në vend. Ata ndjekin hap pas hapi ngjarjet në Shqipëri dhe e kuptojnë që çdo gjë që bëjnë politikanët tanë sot, nësaj të manipulimit të opinionit publik dhe në shërbim dhe në mbrojtje të interesave të tyre me qëllim zgjatjen e pushtetit me çdo kusht. E vërteta është se vendet e Bashkimit Evropian duan të shikojnë fakte dhe rezultate konkrete të reformës në drejtësi dhe luftës kundër korrupsionit e kriminalitetit në rangjet më të larta, sepse është e vetmja mënyrë që mund t'i shërbejmë qytetarëve shqiptar si vend aspirant në vendet e BE-s. Pa patur zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe paqësore, ne nuk kemi asgjë kundi. Ndryshimi i sistemit zgjedhor është një nevojë imediate për popullin shqiptar. Ne duhet të implementojmë sa më shpejt rekomandimet ose OSBE-Odirit dhe të luftojmë fenomenin e shitblerjes së votës. Duhet të shikojmë me vëmendje se nga vijnë burimet financiare të çdo partie, që tashmë duket sikur janë kthyer në korporata që janë në shërbim të kryetarëve të tyre. Mungesa e demokracisë brenda tyre ka sjellur një përçarje të elektoratit dhe spektrit politik. Kushtetuta është e shenjtë dhe nuk dhunohet. Ne duhet të mbrojmë vullnetin e atyre që luftuan që Shqipëria sot jetë një antare e NATO-s prej 10 vitesh dhe të vazhdojmë të ndërtojmë një shtet që ka të gjitha premisat për të futur në Bashkimin Evropian. Politika nuk duhet të bëhet pengesë e integrimit të Shqipërisë dhe të rëndojmë bjetën e çdo qytetari, da i bëj thirje për distancim nga nëzitja e dunës nga të gjitha palët për hirë të interesit të Shqipërisë. Ne nuk mund të lejojmë luftën me disë politikanve që shojmë vetëm interesat e tyre të ngusht të shkatrojnë Shqipërinë. Distancohuni nga dhuna e mos u bëni pjesë e lojës e atyre politikanëve që nuk ju shërbejnë ju dhe as vendit. Të dashur qytetar, ka ardhur koha që ne vërtet të distancojmë nga këta politikanë që për e thellojnë krizën në përdite më shumë e të vazhdojmë rrugën tonë evropiane për një antarësim sa më të shpejt në vendet e BE-s. Faleminderit.